Unë zjedh për takimin tim të parë, Giselën, pasi duke ndjekur emisionin edhe nga jashtë edhe duke e parë se çfarë lloj personi është, jam pak interesuar edhe du të di më shumë për të si njëri, ta njof. Kam parë që është shumë gocë e çiltër, është njëri drejt, edhe këto janë gjona që unë pëlqej shumë të një femër. E parë në takimin me Elion, mendoj që është djalë interesant për ta njohur, mendoj që ka disa kritere për partnerin tim në të ardhmen dhe shpresoj që kjo ndjesia që po më vjen tani mos të shuhet dhe mos dalë kundër ta, mos të zihemi kurrë dhe shpresoj të dalim mirë. Faleminderit.